se dita që e kemi edhe një telefonat. Kemi telefonata, nuk po ndalë në falimderit. Alo. Alo, përshëndetje, kush telefonon? Oh, alo. Përshëndetje, Haxhia Pedrenosit. Përshëndetje, zotri Haxhi. Tregom shpejt, cili është kandidati për kryeministër më i pashëm? Lumir Abdigjiko. Maj pashëm. Bedri Amza, Ramush Radinaj, Albin Kurti. Maj i miri për popull Kosovës është Bedri Amza. Tjetër zbesaj si... Bedri Amza. Zbesaj tjetër si ka ma të për të matë mirë. Bedri Amza, okej. Okay. E shënë Kosovën për para. Okej, okay, faleminderit shumë, faleminderit. Okej, okay, e kemi edhe një telefonat apo? Po. Zotri, faleminderit shumë për telefonatën, e kemi telefonatën tjetër në vazhdim. Alo. Kaloni mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Hajde, alo. E kemi tjetër, alo. Shush një konge gazmendit, alo. Fol me mua. Alo. Po kam biba. Përshëndetje. Po kam biba. Kush telefonon? Futrem Besimi nga Prishtina. Besimi nga Prishtina.